Këto ishin pamjet në rrugët e Tiranës në mars dhe në prill, kur koronavirusi sapo u shfaq dhe e shkaktoi viktimat e para. Një karantinë gjatë shëndetësore paralizoi gjithçka dhe qeveria premtoi të dëmsh problemte çdo punëtor dhe biznes të mbyllur për shkak të pandemisë. Ndërsa sot, kur shifrat e viktimave janë gjashtë fishuar me afro 180 të vdekur dhe mijëra të tjerë të infektuar, kur dy spitalet COVID janë pothuajse plot me të shtruar, rrugët e Tiranës i ngjajnë një ditë thuajse të zakonshme para se të shfaqej pandemia. Sociologu Gëzim Tushi thot se për paradoks, nga një anë kemi një rritje dhe përhapje intensive të COVID-19 me pasoja të rënda dhe më shumë tragjike se sa në pranverë, por nga ana tjetër kemi një mendje lehtësie dhe shpërfillje qytetarëve që sillen me virusin në mënyrë kaotike. Kaluam nga fillimet në mars-prill ku pati një situatë paniku dhe udhtimi të përgjithshëm, një paranoje të përgjithshme gati ku izoluam, u bunkerizuam në familje duke e perceptuar në përmasa reale rrezikun e COVID-19-s dhe me thënë të vërtetën atëherë edhe për masat e infeksionit, edhe për masat e viktimave dhe humbjes jetë ishin shumë pak në krahasim me ditët e sotshme. Ky është balancim, ky ecje në kaje të kundur i shoqërisë shqiptare duket që do të sjellë pasoja shumë të rënda. Po zgjatja për 6 muajsh e pandemisë nga marsi deri në gusht e në vazhdim mund të jetë një faktor i lodhjes qytetarëve, thon ekspertët, por është e pafalshme sipas tyre që qytetarët po shpërfillin me mendje madhësi çdo këshill të mjekëve dhe përfaqësuesve të shëndetësisë publike, ndërsa koronavirusi po i ndërshkon çdo ditë për këtë sjellje të papërgjegjshme, duke marrë jetë njerëzish dhe duke mbushur spitalet në kufit maksimal. Ndërvarësia sociale është burimi kryesor i përhapjes së këtij infeksioni. Dhe po të shikoni këtu në rrugët e Tiranës, po edhe kudo në Shqipëri, do të shikoni që distanca sociale dhe distancimi fizik dhe distancimi social kanë filluar të marrin një karakter gati pejorativ. Dhe një pjesë e njerëzve nuk i besojnë, janë skeptik. Bashkuar kjo edhe me përhapjen e disa ideve, legjendave urbane për dava konspiracionesh e gjëra të tjera të cilat kanë efekte. Kjo situatë që është krijuar tani, që e ka shtuar mungesën e kujdesit që duhet ndodhte e kundërta, është pikërisht rezultatës, është një sumare e përgjithshme e këtyre faktorëve material, medikal dhe psikologjik. Qytetarë kujtohen për pandeminë dhe rrezikun e saj vdekjeprurës vetëm kur duhet të hyjnë në ndonjë bankë ose zyrë poste dhe kur del përpara ndonjë kamere televizive vendosin maskën formalisht për disa minuta. Nuk është puna se nuk ka informacion, por qytetarët refuzojnë masivisht të zbatojnë disa rregulla të thjeshta për të shpëtuar jetën e tyre dhe të fëmijëve që i rrethojnë në komunitet, duke shfaqur një mungesë të theksuar të kulturës shëndetësore dhe qytetare, thot eksperti Tushi. Kam përshtypjen që edhe informacioni mediatik ka filluar të bëhet monoton, ka filluar të bëhet i mërzitshëm, i jepen disa statistika të thata, përmenden disa shifra niveli infeksionit dhe humbjet e jetës, por më duket që kjo monotoni e informacionit mediatik dhe medikal më duket që pëndikon në një loj uniformiteti, në një loj barazitarizmi, në një loj adoptimi dhe përshtatje të njerëzve, duke dhe amos e televizionet të pun kanë dhe virusi ka punë e ti, ne do vazhdojmë punën tonë. Shumë studiues të shoqërisë shqiptare menduan në pranverë se pas pandemisë së COVID-19 asgjë nuk do të ishte më si më parë në zakonet e jetës komunitare. Por në fakt në Shqipëri gjithçka është si më parë. Klubet janë plotë dhe njerëzit nuk zbatojnë as dy rregulla minimale distancimi, duke rrezikuar veten edhe të tjerët. Buletini mëngjesit i Institutit Shëndetit Publik tani del pas dite, ndërsa institucionet shtetërore nuk po bëjnë asgjë më shumë sesa numërimi infektimeve, thirrjet publike për kujdes nga virusi dhe ndalimin e muzikës nëpër lokale, të cilat edhe në heshtje sërish mbeten plot me klientë të pakujdesshëm. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.